40 vetë vrasje brenda një viti në Durrës. Shifrat alarmante janë një kamban alarmi në qytetin bregdetar. Si pas policisë të Durrësit, për gjatë vitit 2023, 40 persona në moshë mesatare, 45 vjeçare, kanë ndërmarr aktin ekstrem të vetë flijimit. Në lidhje me shkaqe, si pas specialistëve të fushës, flitet se ato janë të lidhura me problematika sociale, ku së fundmi po mbizotëron dhe përdorimi i rjeteve sociale. Ndërkohë që trajtimi këtyre rasteve mund të parandaloj vendimin për aktin ekstrem si pas tyre. Ka një nevoj shumë të madhe që të identifikohen qartë edhe në kohë problematikat tek njerëzit. Problematikat e shëndetit mendor janë të lidhura me sjelljen, janë të lidhura me emocionet, janë të lidhura me të menduarit. Edhe pa dyshim që rruga me mirë është drejtimi tek specialisti, sepse ai është një gjendje që të vlerësoj nëse jemi në kuadrin klinik të një diagnoze, por qoftë edhe në fillesa, për të përcaktuar se kush mund të jetë trajtimi më i përshtatshëm për këto individ në mënyrë që gjendja mos të lihet e patrajtuar. Sipas specialistëve, një nga arsyet që personat që kanë probleme me shëndetin mendor nuk pranojnë të shkojnë tek specialisti është edhe stigma. Jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë ende, pavarësisht se mund të ketë struktura të mirëfillta, të vendosura më herët, më të konsoliduara në shërbime, vazhdimisht janë duke punuar dhe duke shqyrtuar mundësitë për t'i përmirësuar apo për t'i bërë ndryshe ato shërbime që janë, sepse ka një numër të madh të njerëzve të cilët shfaqen problematika të shëndetit mendor, por që ende nuk kanë aksesin në shërbimet mbështetëse, në shërbimet rehabilituese. Dhe kjo disa herë për shkak të stigmës, sepse ka një stigmë, ka një trend, një qasje negative ndaj një qasje publike negative ndaj personave që kanë problematika të shëndetit mendor, që e kthejnë një rreth vicios. As këto individ nuk perceptojnë që mund të jenë të mbështetur dhe të dashur nga njerëzit e tjerë të vlerësuar dhe vetë izolohen për të shmangur kritika. Në Durrës, vetëm gjatë vitit 2024 janë kryer 2 vetvrasje. Fillimisht 41 vjeçaria Bedrie Loka konsumoi fotoksin dhe pak javë më parë në komisar Arben Pjeçi i dha fund jetës në ambientet e komisariatit të policisë.